Kaç? Maya ve sigara, Maya ve sigara. Kemi sigara. Haydi çık. Për shtatë dy që të kapur shi. Sonte leje. Ha? Leje sonte, mos më. U lë sekondë. Leje sonte. Djali kesh sabor, djali kesh. Jo s'kam. A ke sigara? Ke sigara më? S'kam të pasi shpër tava. U lë sekondë. Sigara. U lë sekondë. Po prisja të fuste vetëm vdeksin gjithë. U lë sekondë. Por duat rin këmbë se jam mirë. Po më pa baje për më ulu vetëm 2 minuta. Me nuk e zgjas fare, vetëm gjoku dhe më shif me vëmendje. Ta mbaj pyetje her ke besim ke mua. Po patjetër. Tash prap po të pyes dhe e di që ke besim ke mua. Jep. Ti sot fitove vë. Po fitove. Po dëgjoj pra të marrë, fitove Big Brotherin. Por ça po më thua mua ti? Po jo normal ti. Ç'ka po më thua? Po le të ndodhi ç'a doj. Ç'a do ndodhi këtu? Ç'a po ndodhi? Pa vajza shpar, do ikë dorë me Donin. Ti sot fitove, o shok, o lal, o zemra ime. Ti do bash vetëm këtë, duhet më rrish mu i qetë këtu. Vetëm i qetë, bab, duhet të rrush vetëm qetësine në talë shtrapin me qetësi me këto gjithë. Me gjithë, bëndaj pari ke i funit. Me gjithë, duhet talë vetëm trapin. Jo me këshu me të bërtitme, sepse kjo është objektivi gjithëve. Lene që atë do të bëjnë këshu si kur më dunë mu të ashtë. Lene e burë që të kote, bab, banë kote, o e zemra. E di... Qa do bëjnë s'pi pa ju, o plako? Do rrish e përtu, do qysh pa ju, do rrish me hejti këtu. O plako, dalis se di ato e atë mabet, se di ti o bërë. Po tjetra, po... O zatë në ndimo, ketë bilet këthime. Qa i ngjeli gjithë? Pas taj do dhurojmë spektakl. Ure më atë keshën e bërë, mos më mërzitë dhe mos dhim nga... Ure, du në të arrinë këte me bërë. Du në të arrinë këte, sepse... Sepse u tërbun gjithë, vla, u tërbun gjithë që ti ishe i shetë. Vetëm këte bajë më burë. Nervozo, kura për të nervozo, ja në zore dufin, bollë më. Iku. Po iku, e vla, se nuk ke për... Që do pashti, dyrë... Unë do rri, e di si jam jashtë unë, zënë si kur jam jashtë, jam full fare, full. Jam full e nga gjitha anë, këpër. Me të puthme njerëzit gjithë. Qa do më? Po e për qa do më? Qa do? Ka ma gjatë bukur për mëke? Qa do më? Qa ke e vla që po në kotë? Sikur në odhë, sikur po vdese pa. Pritem qaj kur të vdese. Po i njësa që vjenë të thamë si të fojë djali keshë. Se kjo është lojë. Ure. Qa për këta, si janë normalë, nuk janë njerëz normalë, nuk e dio se lojë qëkoj do dore.